Ja kalojmë dhe bashkimit Europian për normën e rritjes së çmimeve, sidomos atyre të konsumit, indeksi harmonizuar i çmimeve ose thon ndryshe inflacioni matur sipas metodës Eurostat, për muajin dhjetor qëndroi në 4.5%, teksa sipas Institutit të Statistikave, matësi i ndryshimit të çmimeve u rrit në 4% në fund vit, sipas për llogaritjes së bashkimit Europian, ky tregues qëndron mbi normën e përcaktuar. Por ekspertët e ekonomisë, presioni kryesor në inflacionin e lartë vjen nga paraja informale. Ardhja e turizmit në Shqipëri sjell më tepër kërkesë për produkte dhe shërbime, çka e cila ushtron një presion mbi çmimi. Por një gjë tjetër e cila ndikon në mënyrë të fshehtë nga poshtë është edhe sasia e parave të injektuara në ekonomi që vijnë nga rrugë të tjera. Dhe kjo ushtron presion më të madh, besoj unë, sesa flukset e turistëve që vijnë në Shqipëri. Ushqimet janë kategoria që ndikojnë më shumë në inflacion. Mesatarisht për vitin 2023 sipas Eurostat, inflacioni tek ushqimet qëndroi në nivelin e 9.7%, ndërsa sipas metodologjisë së Instat rezulton në 9.5%, teksa goditen edhe më shumë nga inflacioni i lartë, përkthyer tek shtresat në nevojë se sa u prekën në 2023-shin, konkretisht një i moshuar pagon një pension të tërë për të përballuar rritjen e çmimeve. Thon ndryshe për një pension mesatar 17.350 lekë dhe inflacion mesatar 9.7%, një pensionist pagon 1566 lekë në muaj ose 18.7000 në vit. 95% është shtresa përgjegjëse për konsumin, shtresa mesme dhe ulët. Dhe janë pikërisht ato shtresa të cilat pësojnë goditjen valë më të madhe të goditjes inflacionit. Brenda ditës, brenda një muaji ti mund të kesh dyfishim të numrit të varfër vetëm për shkak të pasojave të luftës që ti po e bën inflacionin. Në buxhetin e këtij viti nuk është se pash një vëmendje të veçantë e kësaj gjëje. Pash vetëm një fond të dedikuar për indeksimin e pensioneve dhe vetëm kaq. Krahasuar me vendet e rajonit, Shqipëria me inflacion 4.5%, renditet pas Serbisë 7.5%, teksa Maqedonia e Veriut dhe Kosova kanë një inflacion më të ulët, përkatësisht 3.8% dhe 2.3%. Vendet me inflacionin më të lartë në Europë janë Turqia 64.9% dhe Çekia 7.6%.